Ka një kakofoni mjaft të gërditshme prej kohësh në debatin politik në Kosovë, duke tentuar të vendosin në qoshe Albin Kurtin dhe njerëzit më të rëndësishëm të shumicës aktuale, Vjosa Osmanin dhe Donika Gërvallën. Sipas kësaj fabule, si Vjosa dhe Donika e urrejnë UÇK-n, madje kanë qenë këta që kanë çuar në Hag ish udhëheqësit e luftës e gjëra të tilla. Polarizimi i debatit është i qartë për të krijuar me propagandë të këqinj dhe të mirët, por ata që e kanë ideuar këtë fushat duhet ta kuptojnë se jo vetëm i bëjnë dëm mjedisit të luftës politike, por i bëjnë dëm edhe të akuzuarve në Hag si dhe të vërtetës së tyre. Edhe pse Thaçi, Veseli, Selimi, Krasnishi ndodhen të akuzuar si ish udhëheqës të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, fakt është se ata nuk kanë qenë as drejtuesi dhe vetëm të luftës e as heronjtë e saj. Sot në Kosovë nuk ka asnjë dilemë për nderimin dhe respektin për heronjtë që dhanë jetën për lirinë e Kosovës, për përfaqësuesit më të spikatur të UÇK-s që janë gjallë apo edhe për ata heronjtë gjallë për të cilët pak ose as pak flitet. Realiteti është krejt ndryshe. Ish udhëheqësit e UÇK-s janë në Hag si pasojë e një gabimi trashanik nga ana e tyre në lidhje me miratimin e gjykatës speciale nga Kuvendi, pa lexuar fare dhe përmirësuar draftin e saj në mënyrë që të kishim sot një proces më të qartë, më të shpejtë e më të drejtë për ish luftëtarët. Gjithsesi, edhe pse mund të vonoj, e drejta do të dalë dhe sipas gjasave nuk do të arrihet dot të njolloset as lufta as UÇK-ja. Ndërkaq, pjesa tjetër e debatit politik që bëhet sot ka një synim të cilin nuk e fshe më askush, që nga Edi Rama, i cili duket se është ideatori, apo edhe të tjerët që janë enturazhi i një makinerie ku janë derdhur parat lum. Synimi është që të përgatitet rikthimi në politikën aktive të Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit, e këtu në fakt duhet të konsistojë debati i vërtet. Është vërtetuar tashmë nga historia botërore që një luftëtar i zoti, i cili në betejë është treguar zemër luan dhe patriot, nuk mund të bëhet detyrimisht një politikan apo udhëheqës i zgjuar në paqe. Që të ndodh kjo, duhet që luftëtari në momentin kur bëhet lider në paqe, duhet heq spaletat e erojit dhe të hyjë në një jetë të re, një jetë ku do t'i shërbejë njerëzve më shumë se me trimëri, me modesti, ndershmëri e zgjuarsi. Udhëheqësit e UÇK-s në Kosovë, pra komandantët që u futën në politik, treguan që nuk ishin as modest, as të zgjuar, asnjëri prej tyre nuk vijoi me jetë spartane. Madje u bën të pasur me ndonjë përjashtim të vogël. Jetuan pas luftës një stil luksos të veshjes, ushqyerjes dhe jetës mondane. Mjafton të shikojmë pasuritë e deklaruara të komandantëve politikanë dhe vërejmë se si u kthyen në pronar të mëdhenj tokash e Trojës. A thua se ishin bejler të vjetër me ferman sultani apo spahin të timareve të ish perandorisë osmane? E ishte pikërisht kjo mënyrë, ky pasurim i shpejtë i disa prej komandantëve që nuk i dha atyre simpatinë e njerëzve, të cilët nuk pan kurrë me sy të mirë një pasurim të beft të tyre. Shikoni Ramushin, një luftëtar i paepur, një emër i shquar i luftës për çlirim, familje martire, por që nuk u bë dot një udhëheqës popullor. Formoi një parti politike për vete dhe rrethin e tij që nuk merr më shumë se 10%, që nuk merr vota larg feudit të tij në Dukagjin. E në këtë parti përveç rrethit apo ekspertëve që i ndryshon sipas situatës, futi edhe pjesëtar të familjes, si Dautin, një tjetër luftëtar i madh, por që në politik nuk ka çfarë të jap. Të shkojmë në Drenicë te Sami Lushtaku, njeriu më i rëndësishëm i PDK-s atje, që drejton prej vitesh gjithçka, përveç se ka përqendruar në duar tër pushtetin dhe influencën, ka vendosur edhe të birin, mërgimin deputet. Të njëjtën gjë ka bërë edhe Gani Geci, një luftëtar i njohur, simpatizant i LDK-s, ku ka vënë vajzën deputete. Është ironike, madje cinike, fushata e kësaj politike që sot mbron luftën kur sulmonte Bekim Jasharin, trashëgimtarin e familjes më martire të Kosovës, se po ecën në politik me emrin e babait dhe xhaxhait, kur në fakt modeli i Bekimit ishte krejt ndryshe. Drejtoi një njësi vendore si Skënderaj duke u marrë me komunitetin, as u pasurua e as u fry me pistolet në brez. Madje Bekimi u bë kundër modeli komandantëve të krekosur që siç i dim, nëpërmjet vëllezërve e njerëzve të afërt rrëmbyen pasurie troje me shantazhe e presione. Ka madje procese gjyqësore ku janë dënuar njerëz. Ndaj edhe në Kosovë që në fillim nuk i përkrahën komandantët politikan, sepse u pasuruan dhe sollën në krye tër fisin e njerëzit e tyre, sepse shumë prej komandantëve shanin madje e bëjnë edhe sot kur dalin në televizione, kur flasin vrazh, zihen, ka mes tyre edhe të dënuar për rrahje, nxjerrin revolën vend e pa vend. Luftëtarët e motit si Azembejtia apo edhe Isa Boletini asnjëherë nuk kanë sulmuar persona të tjerë edhe pse armën se kanë ndarë nga brezi. Trimëria është në kokë e zemër e jo tek këmbëza e pushkës. Të gjitha këto janë përvojë jetuar që natyrisht nuk është se i bën luftëtarët apo heronjtë e gjallë të luftës më keq se ata janë. Asnjëri nuk priste që komandantët të ishin shenjtor, pasi në jetën reale ka shumë pak apo as pak të tillë, përveç se në legjenda dhe porralla. Vendi u është dhe duhet u jetë mirënjohës gjithë jetën e brez pas brezi për atë që dha në luftë, por UÇK nuk është vul as për lavdi e as për pafajsi, atë e jep vetëm koha.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.